Se në pikturë mësohet etika profesionale më shumë se në gazetari që kam studiuar dhe revështoni. Gjysha ime thoshte, nelle labbra dei stolti abbonda il riso. Për këtheja, kjo është përgjigje ime. Budalliqet e fëminis tane, ato që ka të ka tha gjyshja kër i kësjel shpirtin ma e të hunës, mos ja u kalon me gazetarve. Se të thoshte gjyshja, të thoshte se ti i ati lishe. Po së të kusur ka gazetarit, të gjoj ato që të ka tha gjyshja ty.